Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahu ne farandırayım. Salavat et ve selam et pengameri sallallahu aleyhi ve sellem edelim. Daha şu Allah zaten der valam otra. Për një kohet e gjatë, e kam pas dëshirë dhe shumë kam qenë interesuar që një lutje për lutjeve të pengameri sallallahu aleyhi ve sellem, lutje të cilë në shmirë të bëmë besimtari mëngjesë dhe në mbramje, të paraqes para ju për këthimin e kësaj lutje, dhe psa është i përkthyer në për shumë libra dhe libra tha. Por edhe një sqarim pak më të gjërë, sidomos të dietarëve eminent të botës islame. Kërë të putë, bëhet fjalë për një koment që ka bëhë kësaj lutje, Shejhul Islam Ibn Tejmija, rahimahullahu ta'ala. Cila është kjo lutje? Lutja quhet Sejidul Istighfar. Zotëria i istighfarit. Dhe thot, lutja më zotërore, me të cilën njeriu i kërkon falje Allahut subhanahu wa taala. Lutja më e përzgjedhur me të cilën besimtari kërkon falje prej Allahut subhanahu wa taala. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hadithe që transmeton Imam Buhariu sahihun e tij, Sayyidul Istighfar, zotëriu i istighfarit, lutja më e përzgjedhur për të kërkuar falje prej Allahut është të thotë robi: Allahumma anta rabbi, la ilaha illa ant. Khalaqtani wa ana abduka. Wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udhu bika min sharri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u laka bi dhanbi. Faghfir li fa innahu la yaghfiru adh-dhunuba illa ant. Kjo është lutja për të cilën thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush e thot gjatë ditës i bindur në te dhe vdes gjatë asaj dite para se ta ngrys, para se ta arin mbrëmja, është banor i xhenetit. Dhe kush e thot natën i bindur në te dhe vdes para se të gdhin mëngjesi, është banor i xhenetit. Po kjo është lutje që nëse e thua i bindur në kuptimin e kësaj lutje dhe vdes atë ditë hyn xhenet. Nëse thu natën dhe vdes atë natë hyn xhenet. Cila është qenka kjo lutje, cili është kuptimi, përkthimi? Kështu thot: O Allah, ti je Zoti im, nuk ka hyni tjetër veç teje. Ti më ke kriju mu, e unë jam robi yt. Unë i përmbahem marveshjes me ty dhe premtimi që ta kam dhonë me atë sa kam mundësi. Kërkoj strehim të këti nga çdo e keqe që e bëj unë. I konfirmoj para teje të gjitha dhuntit e tuja ndaj meje. I konfirmoj gjithashtu edhe të gjitha mëkatet e mija andaj para teje. Më fal mua, sepse nuk i fal mëkatet as kusht tjetër përveç teje. Allahu Akbar. Edhe njëherë do të përkthej për ta shiju: O Allah, ti e Zoti im, veç teje hyni tjetër nuk ka. Ti më ke kriju, e unë jam robi yt. Unë i përmbaham marveshjes me ty dhe premtimi që ta kam dhonë me aq sa kam mundësi. Kërkoj strehim të ti nga çdo e keqe që unë e kam bo. I konfirmoj para teje dhuntit e tuja që mi ki dhonë. I konfirmoj para te gjithashtu edhe mëkatet e mija që i kam bo. Andaj, më falë mua. Sepse askush përveç teje nuk i falë mëkatet. Subhanallah. Kush e thot gjatë ditës e vdes, kush i thot gjatë ditës i bindu në të dhe vdes, hynë gjenet. Kush i thot gjatë natës i bindu në të dhe vdes, hynë gjenet. Thot Shejhul Islam Ibn Tejmija, rahimahullahu, ky hadith ngërthen vetë vete njohje, dituri, informata të cilat e bëjnë meritore të quhet Sayyidul Istighfar, zotëriu i kërkimit faljes. Thot sepse e filloi me konfirmimin që e bën robi se ai Allahu është krijuesi çdo gjëje. Allahumma ente rabbi, ti je Zoti im, edhe Zot i çdo gjëje. Pastaj e përmendi faktin se vetëm ai meriton adhurim, la ilaha illa ant. E konfirmon edhe hynitetin e Zotit, meritën që i vetmi ajta adhurohet.
Pastaj e përmendi konfirmimin se Allahu është ai që e krijoi njeriu, ai e shpiki njeriu pa qen, hiç. Andaj dhe ai u kujdes për t'ia plotësu bamirësitë njeriu, e t'ia fal gjunahat atij. Ashtu sikur se filloi me bamirësinë ndaj tij me krijimin e tij, e vazhdoi bamirësinë e tij Allahu ndaj njeriu duke ia falur mëkatet atij. Pastaj tha, thot Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa ana abduk, un jam robi yt. Konfirmim të raportit me Zotin, raport i robit me krijuesin, i sklavit me pronarin e tij. Andaj nëse njeriu del nga qëllimi për cilin e ka krijuar Allahu, që është respekti, njohja, dashuria, kthimi, pendimi, mbështetja te ai, atëherë bëhet si ai sklavi rebel ndaj pronarit vet. E kur pendohet edhe kthehet, atëherë i kthehet asaj që e don Allahu prej tij. Edhe Allahu i gëzohet të kthimit të tij. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e përmendi në hadithin tjetër se Allahu më tepër i gëzohet pendimit të robit të tij sesa njeriu i cili ishte me devën e ti në shkëtir, mi të cilën deve ishte ushimi i ti, edhe i ki devja. Edhe ai ngeri pa devën dhe pa ushim me shkëtirës, në vend shkatrimit, në vend vdekës sigurt, i lodhën, i raskapitur, u mbështet për një pemë të thatë, duke i prit vdekën, e zëgjumi, dhe në moment i kthehet devja te koka e ti, kur zgjohet e shef devën te koka e ti, edhe gëzohet pa mas. Dhe të Allahu më tepër i gëzohet pendimit të robit e ti, se sa kjo njeri që i kthehet devja të koka e ti pas një vdekje të sigurt. Andaj, Allahu i cili jam mundësë njeriu të pendimin, i cili endivoj në kthimin e ti, kjo të regon kulmin e bamirësis dhe kujdesi që Allah e ka për njeriu, sepse edhe pendimi dhe kthimi ti nuk mund të mendohet vetë vetiu nga dëshirë njërit, por mendimën dhe përkrahin dhe orientimin Allahu subhanahu wa ta'ala. Pastaj tha, unë i përmbaha marveshes me ty dhe premtimi që ta kam donë, aq sa kam mundësi. Që të thotë se njeriu është i dopt dhe ka mangësi, mire po besimtari është ai cili kujdeset në maksimum që ti në rinë besnik marveshes me Zotin dhe Zelar. Allahu subhanahu wa ta'ala ka bo një marveshe me ropt e ti, në përmes urdhave ndaleseve të tia, dhe u ka premtua atyre që i përmbushin këto urdhra me shpërblime, dhe u ka kërcnua atyre që i zbatojnë ndalesa me denime. E kjo është, dhe thot, lidhja ose marveshe e njeriut me robin e ti. Dhe besimtari, gjatë jetës e ti, vepron për ta përmbush këtë marveshe dhe për të qenë i bindur në premtimet e Allahut subhanahu wa taala. Pastaj tha: "A'udhu bika min sharri ma sana't." Kërkoj strehim të ti o Zot nga e keqja që e bëj. Al-isti'adha, a'udhu billah ose a'udhu bika, do thot te ti strehohem, te ti mbrohem, iki te ti nga çdo e keqje që mund të vjen. Do thot sikurse strehimoret e sodit, për shembull kemi strehimore atomike, të cilat janë përgatit, janë organizu, që të mbrohen edhe nga bombat atomike, ose biologike, nga bombat biologike, kështu më radhë. Andaj, strehimoret janë vendet matë sigurta ku mund strehohet njeriu. E Allahu është ai që ne kërkojmë strehim të ai nga çdo e keqe që mund të na vjen. Ashtu sikur se kalumën, për shembull, njerëzit kanë ndërtuar kala dhe kalat kanë bërë të fuqishme dhe kalaja, muret e kalat kanë qenë mbrojtja mes atyre njerëzve dhe armiqve të tyre. Andaj, edhe autori Sejt Kahtani, rahimullahu ta'ala, libër me lutje ka quajtur Hisnul Muslim, kalaja ose mburoja e muslimonit, që futet të muslimoni dhe me këtë lutje e mbron veten nga armiqt e ti, qoftë shejtani, qoftë ziliqarët dhe çdo krijesë që ka shërë, qoftë gjarpi, qoftë akrepi, qoftë kafsh, egër, bish, çka do qoftë njeri, dashakeq,
në përmes këtyre lutjeve ti e ruan veten nga e keqja e krijesave që kanë sherr. Andaj kërkoj strehtim nga çdo e keq që e bëj unë. Jam shkak për atë. Pastaj tha wa abu bi ni'matika la ikon firmoj. Se dhuntit e tuja ndaj me janë të shumta, janë të pandale, janë të vazhdueshme. Edhe pse unë nuk i meritoj të gjitha ato. Pasi që jam mëkatar, gabimtar, her pas here nuk i ndëgjoj urnat e tuja, mirë po, ti e bën të mirën e unë e bëj të keqen. Ti mi jep dhuntit e tuja edhe pse unë nuk i meritoj të gjitha ato, andaj të falëndroj ty o Zot për të gjitha këto dhuntit që më ke dhënë, sepse ti je ai që e meriton lavdin dhe falëndrimin dhe kërkoj fale për gabimet dhe mëkatet e mia. Andaj kanë thonë disa besimtar të devotshëm të kaluarën, thot jem beghir il abdi an takuna anfasuhu kulluha nafsi. Thot njeriu të gjitha frymarrët e tij duhet i ketë dy lloje. Nafsan yahmilu fihi rabbahu, një frymëmarrje me të cilën e falëndon Zotin dhe lavdon atë. Wa nafsan yastaghfiruhu min dhanbi, dhe frymëmarrja e dytë kërkon falje tek Allahu për mëkatet e tij. Thot wamata shahida al-abdu hadhain al-amrayn istaqamat lahu al-ubudiyyatu, dhe çdo herë që njeriu arrin të dëshmon, të përjeton, të sheh me shpirtin e tij këtë gjendje të tij që një frymëmarrje thot alhamdulillah, frymëmarrja tjetër thot astaghfirullah, thot aty njeriu i është përforcuar dhe është stabilizuar adhurimi i tij ndaj Zotit xhelal. E para, e dyta, wa taraqqa fi darajati al-ma'rifati wal-iman, dhe ka arrit grada të larta të njohjes së Zotit dhe besimit në të subhanahu wa ta'ala. E treta, wa tasagharat ilayhi nafsuhu, edhe i duket vetja e vogël, wa tawadha li rabbihi, katër, dhe tregohet modest para Zotit të tij. Kjo është adhurim i plot i njeriu të kësaj Zotit të xhelal. Atëherë njeriu robi distancohet, largohet nga ujbi, vetpëlqimi, dhe kibri, dhe mendje madhësia, dhe ti duken veprat e ti shumë të bukura dhe shumë të mira, dhe atë që kam bo unë, se ka bo askush, ne i bëjmë punë më të mira se ata, ne i bëjmë më të sakta, ne i kemi tamat e kanë gabim, ne i bëjmë, ata bëjmë hile, ne zbëjmë hile, kështu s'ka. Andaj, thotë shekulli i islamit, wallahu al-muwaffiqul hadi, Allahu është ai që jep suksesin dhe udhëzimin, ati të vetmit i takon falëndrimi dhe lavdi dhe bekimi qofshin mbi zotrin ton Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Allahu qoftë i kënaqur me shokët e tij dhe hasbunallahu wa ni'mal wakeel, na mjafton Allahu sa mbështetës i mirë që është ai. Pra kjo është koment që e ka bë shkurt Imam Taymiyyah rahimahullah në edhe gjithë ndërmjetin e tij Jamiul Masail li Sheikhul Islam Taymiyyah, vëllimi i parë, faqe 157. Normalisht se do t'ja bëjmë edhe një koment më të gjerë kësaj lutje, por tani për këtë gjendje është mirë që ta kemi parasysh këtë lutje, ta themi vazhdimisht dhe të kemi parasysh se është një lloj rikonfirmimi i besëlidhjes sonë me Allahun xhelal dhe ridimensionim i raporteve tona me Allahun subhanallahu te që kemi nevojë, sidomos të ditë të kemi parasysh dhe të mundohemi ti përmbahem dhe ti zbatojmë pikat dhe nën pikat e kësaj marrëveshje dhe kontratë dhe besëlidhje me Allahun subhanahu wa taala. Allahu na boftil. Mos haroni. Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant, khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.